Oj xheloze, se ti shpirti xheloze ki se babi jam qysh e mirë e seksi, ti duhet vetë me lon ato me dol me tjera. Çka është babi yt? A seksi, keksi edhe çka duhet. Me kand? Ha? Me kand? Seksi është me... Kur? dikan, Ha? Kur? Me kand? Që të mas rrethi, ku, qa di unë nga? Ku ma mirë ti e den? Mos më shurva? Du me punu më shligujnë. Du me punu për normal ti që si push për nanë, që tjetër sa babi jam ty s'kalon. Ej! A? A është më rehat, një are pa momi pa lidhje, pak me do shkoj të dotja thë ke gjomat, a bëda me shku të dotja thë gjomat. Shkoj të dotja hi doje s'mall, shkelum! Ja hi doja s'mall, shkelum ja hi, edhe doja ka thonë, doja një herë mati ka thonë, doja jam, ka thonë, a gëzën me kësho dojnë e madhe, një kom thonë, a doja e madhe, doja e madhe, a të me usha një unë një një unë, tani a këtë doja mi ka thonë, një euro mi ka thonë, që kum shoh dojnë e vogël. Të dhe një cigare, e kum ishte pi cigaren sa është e mirë për mushkëni. Me pi cigaren me hongër së gjuk, a që sa mira për mushkëni, për mushkëni, këtë i ban mushkëni, të mira. Ti apo më bojnë sytë? Qysh mëre cigare se me tordh atu qashtu dhez tashti, në pëqjet tashti. Ta ki mëre ogë cigare pe pi? Qysh mëre cigare në klas 5 me pi cigare, qysh? Edhe ti ogë ke pi në klas 5. Unë e kum pi në klas 5, pa atëherë i kum pas 20 vjetë. Është mëre ogë, është më shumë shërba. Qysh mëre e më shpet cigare ma. E më një utrem se je i riti, si ditë shene. Unë madhe që më rjedhon e bona i vjetër. Kur? Një ditë mati ka mu pa Qysh për erë kjo kur? Djali jem! Ha? Se kisi, a din kur e kanë martu, në klasë 7 martu oga. Ha? Qa ishe për të toka qa Hajt, hajt, hina tu, hina, puna tu. Mos ma qit para ftyre durën sa kam minot, mos ma qit durën para ftyre. Ma është vërtet, ma shka drejt që ki, atë kalo dohoni me pasoja, shka ki? Unë ka lanë kërkash, unë e vetë jam që shtoj. Deshta me të kallzu që shërë kja kofë. Tepe durën se për femën e kam kutrit na, e. Ue, Leotrim, u adapterja i fonit. Fal! Trus më re këtë fol dikush ngue, a do më ngu? Du, fal. Për po deshta me thonë që shpa ndryshojnë këto kohë kështu. Kujtohet këtë në herë me 5 euro i blejsha 300 kila mill. Dy kompleta vaj, edhe një zejtin, 3 kila portakolla, një limona, një mandarina, e një paket banana. Sa krejt pare këtu? Që sa krejt pare? Sa bëjshi, sa pare? 5 euro. 5 euro? Po. Shi, oga, shi, e pse oge, nuk pi blen që tash me mu kur përshkojna? E tash pi blen se i kanë vnu kamerat. Ha, s'pamoj, s'pamoj. Ma, ma, shumë, shumë është ma mirë me dhe cigaren se me najt me agen, për të kalzë, e, e, se sa në shumë kalzë. Jo, trem, shka të bo qaj atë janë rrugën kjerrit, ja, shka të bo. Pja këqyrë garancionin tavolinës sa ka. Ndrroja filterin e ajrit. Oge, qërë një mes, Që se, që se unë kam qafë... Që si në mes, a? Ja, që si mesit, të famës, për dhe s'ka ajo që si misi kam qafë në kulturisma. A që si misi, sa në mes atje? O, gebe, më shile gujnë. O, mam! Mam, e! Mam, he! Del veç pak kalë dhe gjithka. Hajde, hajde, se. Që se misi unë du kur të rrit na, që si misi du me pas une. Du me pas u shpin, me lujt, me to. Me pas si misi. Cilin mes dhe me pas? Që ta, që kë nuk ka mes që këj ta, është pa lidhje, pa që kë misi që ta, që se du me morë, më ma blen jo që të së në ndhonë veç vetëm së rrijot. Po edhe ti do të me komi mister. Bëlli mirë kaka. Ka shumë mirë. Kështë Që ky. Ha? Që ky. Po ja kom dit që mami ka nevoja për syza. Se bre mam kam nevoj për syza? Në të kohë që këj mirë, unë jam aeroplan jam. I mirë. Po Fal mirë që ja vesh të hu, a që më fal. A më të veti ko he, më si më si, hin çështje të brendshme. Që si misi po ki qef me pasa? Po du ma blen jo. Për për me me ta ble? Nuk shiten këta, nuk shiten. O bëdalla. Për me ta gjetë kësi misi do të me ka vet mister. Jam i go nonës qur. Unë jam i vagël në rritna ku të rritna babakia. Babakia që bona mister, po babakia. Ku me di qa bona une, ku me di qa bona, s'unë qa si Ti ki mu bo dreq kur të rritesh. Dreq ki mu bo, qysh një qëtash? Ani goj për dojve mamit. Ha, bra, mamit. Goj. Për dojve? Normal, ty të goj. Ti për mi kesh vllaznin e mi? Nuk për të kesh, ani këtë jenë pa shkollu, edhe plot kam pos, kam pos murra, kam pos. S'ban me thonë, ashtë, s'ban me thonë. O idiot, o idiot, o idiot, o idiot, kam... A, a më lypë dhe në herë? Fal, maj fal. Këtu bet shpreje. Po, Moje vetën përmbaju vetë sa të munësh. Naim, jam dashuru në ty e përmi ty që kur po të shoh trupi po më dridhet. Oh. Jo, jo, hej, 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 jo, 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 jo. Kontrolloje veten pak bek se ndjenja janë këtu. Po, po, kontrollo pak, qetësohu si. Ti mu dashurun mu? Ik, moj, ik, ik, ik anej, ti mu dashurun mu. Urdhno? Po, ik anej, pash zotin, Po nuk ka faj se i, e kam Mahmut Feratin, më tha Mahmut Ferati, hajde thash, jo, se e kam Naimin, e tash ky, a di bre kush jam unë për ty? Kush je ti? A di bre... A di bre që unë për ty jam Rita Ora në 12. O Naim Strumbullori. Që tash? O jam dashuru në ty marrëzisht. O, o, o. O Naim qaq du ty. Naim qysh du ty si trupin e burrit tem. Naim kurgjo s'muj me dallu pi burrit tem. Gjitha aspektet du Naim ty, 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 ty dhe vetëm ty Naim. E bone poezi. Glamur. Ti mu dashurun mua? Po ty be. A s'e sheh veten hiq kërkun ti? Nuk e shoh se mu kish thy pasqyrja banjës. Hej, hej. Më leni rahat se më duhet me vazhdu emisionin tim, mu dashuru ju në mu. Shkoni dashuroni në tjetër kan, edhe s'kam edhe çka me ju bo, thot një fjalë popullore, koha i shëron të gjitha. E jo, valla Naim te na koha, po më plak të shëron mjeki, koha jo. A jo, a? Valla me jat, ja se veç me jat mjeku, a plakët. Jo dhe mu dashurun mu, Në realitet s'dini çka është dashuria. Kush nuk e din çka është dashnia? Jo s'e dini çka është dashnia. Qyre Naim Strëmbullori, dashnia është si bori, rritet e rritet e në fund del një lopë e ha krejt. Se u bona hurë. A u bona hurë, a? Po tipe. A mirë, a du me ju tregu ju dyjave diçka. Ju femrat jeni si shkrimi i doktorit, a ke pa që kush s'e merr vesh? Që bet na ka Neve femna s'ma merr vesh kush është po thu? Kush s'ju merr vesh? As unë s'ju marr vesh. E tash ta si dada një që të merr vesh. Që pasha një zot edhe në gjumë të merr vesh. Prit, prit që atu, këfsh burrë në alo. Qëndrës të i kesh që është në këf burrë. Me ty, ja? Me mu. Së bashku. Së bashku. Po mirë shumë. A pe sheh ku e kam dyrën? Oh. Më falë, sorry, sorry, sorry. Ah, sorry kjo. Sorry. Që kë Naimi glamuri yt, po thet, ju gratë nuk merrni vesh, nuk ju merr vesh kërkush dhe me ka të njëve. Kallzoj mirë, ja po morëm vesh a s'morëm. Naimi e din shumë mirë çka marrim vesh na, po burrat, kur i t'i bujnë do gabime, do faje, vetni ju dyja ku po flejnë tani, a te shpia, a në kerr, a në rrugë. Sha zot e jemi n'dardhë, flenë gjithë natën. A n'dardhë, t'jesh e sigurt, që edhe në tre të natës, unë e ty në gjumë ta flemë të marrë. Po hajde urime, festa e të dashuruarve. Miri, na ke po një ne ti të dashuruar, sa ditë i ka tri duket, a? 14 shkurt e 3 dita, nuk u 14 shkurt i madh, ki vogël. Si Bajrami më dëk. Miri na kem të shkun kanë gjeq, a pja kreset kongës. Për Shën Valentin. Për Shën Valentin kalle këtu hen krej. Kush ta prejti që të lam që të fustan po mirë po të rrika më. Diellza design, a që më si trëndafile. Faleminderit shumë. Po do ta këndoj vetëm 5 minuta vetëm 5 minuta dorën tënde ta shtrëngoj. Hajde! Fal maj fal. Këtu bet shpreje. Po, moje vetën përmbaju bet sa të munësh. Naim, jam dashuru në ty e për mi ty që kur po të shoh trupi po më dridhet, oh. Jo, jo, hej, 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 jo, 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 jo. Kontrolloje veten pak bek se ndjenja janë këtu. Po, po, kontrollo pak, qetësohu si. Ti mu dashurun mu? Ik, moj, ik, ik, ik anej, ti mu dashurun mu. Urdhno? Po, ik anej, pash zotin, Po nuk ka faj se I, e kam Mahmut Feratin, më tha Mahmut Ferati, hajde thash, jo, se e kam Naimin, e tash ky, a di bre kush jam unë për ty? Kush je ti? A di bre... A di bre që unë për ty jam Rita Ora në 12. O Naim Strumbullori. Që tash? O jam dashuru në ty marrëzisht. O, o, o. O Naim qaq du ty. Naim qysh du ty si trupin e burrit tem. Naim kurgjo s'muj me dallu pi burrit tam. Gjitha aspektet du Naim ty, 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 ty dhe vetëm ty Naim. E bone poezi. Glamur. Ti mu dashurun mua? Po ty be. A s'e sheh veten hiq kërkun ti? Nuk e shoh se mu kish thy pasqyrja banjës. Hej, hej. Më leni rahat se më duhet me vazhdu emisionin tim mu dashuru ju në mu. Shkoni dashuronën tjetër kan, edhe s'kam edhe çka me ju bo, thot një fjalë popullore, koha i shëron të gjitha. E jo, valla Naim te na koha, po më nej plakët i shëron mjeki, koha jo. A jo, a? Valla me jad, ja se veç me jad mjeku, a plakët. Jo dhe mu dashurun mu, Në realitet s'dini çka është dashuria. Kush nuk e din çka është dashnia? Jo s'e dini çka është dashnia. Qyre Naim Strëmbullori, dashnia është si bori, rritet e rritet e në fund del një lopë e ha krejt. Se u bona hurë. A u bona hurë, a? Po tipe. A mirë. A du me ju tregu ju dyjave diçka. Ju femrat jeni si shkrimi i doktorit. A ke pa që kush s'e merr vesh? Që bet na ka Neve femna s'ma me vrës Qysh është.